Në vitin 1930, në Bazel të Zvicrës, u krijua një organizëm i veçantë financiar, Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare. Krimi i kësaj banke erdhi si nevojë ndërtimit të një organizmi monitorues për shlyerjen e dëmshpërblimeve të luftës së parbotrore nga ana e Gjermanisë. Antar themelues të Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare ishin një grup bankash qendrore si ajo e Belgjikës, Zvicrës, Francës, Japonisë, Britanisë së Madhe, Italisë dhe vetë Gjermanisë. Pjesë e saj ishin dhe një grup bankash të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë mënyrë lindi ajo që njihet sot si Banka Qendrore e Bankave Qendrore. Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare është një ndër institucionet më të vjetra financiare ndërkombëtare dhe mbetet qendra kryesore për bashkëpunimin ndërkombëtar në sektorin bankar. Kjo bank vepronte sipas statusit të garantuar nga karta kushtetuese në bazë të cilës ajo përshtatej nga pagesa e taksave dhe tatimeve mbi të ardhurat dhe kapitalet e saj. Kurse pasuria e bankës si depozitat ose fondet që i besoheshin asaj nuk mund të bëheshin objekt as në kohë lufte, i ndonjë vendimi për shpronësim, sekuestrim, konfiskim apo për kufizim eksporti e importit të arit, valutave e të tjera. Banka e filloi aktivitetin e saj në maj të vitit 1930 me një kapital prej 500 milion franga ar të shpëndara në 200 mijë aksione. Me kalimin e viteve, banka e zgjeroi aktivitetin e saj, ashtu sikurse edhe numrin e bankave pjesëmarrëse në të. E Shqipëria, edhe pse kishte vetëm pak vite që kishte krijuar një bankë të sajën, në vitet 30 bëhet pjesë e kësaj banke duke bler fillimisht 500 aksione të saj. Inkuadrimi i Shqipërisë si aksioner në këtë organizëm ndërkombëtar, duke se ka rrjedhur më shumë nga fakti se pjesën më të madhe të Bankës Kombëtare të Shqipërisë e zotronte kapitali italian. Në këtë mënyrë, jo vetëm Banka e Italisë, por edhe ajo e Shqipërisë në vitet 30 rezultonin aksionere në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare. Banorët e Tiranës, Duar Trokin General Kolonel Enver Hoxhën. Në përfundimin e luftës së dytë botërore, Shqipëria ndërmerr një lëvizje të fortë ekonomike, por edhe politike. U formua shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Nacionale Shqiptare në mes të zjarrit të luftës në malet e Shqipërisë. Ndryshimi i sistemit politik në Shqipëri pas luftës së dytë botërore do të sillte edhe ndryshimin e sistemit ekonomik. Një proces që do të reflektoi edhe në sistemin bankar dhe politikën monetare të vendit. Më 13 janar të vitit 1945, u nxorën dy ligje të posaçme, njëri për shtetëzimin e Bankës Kombëtare të Shqipërisë dhe ligji organik mbi të cilin do të funksiononte Banka e Shtetit Shqiptar. Pak ditë më vonë, më 22 janar të vitit 1945, Banka e Shtetit Shqiptar çeli degën e Tiranës dhe në muajt në vim çeli edhe degët e tjera në qendra që përgjithsisht kishin qenë më parë degët e Bankës Kombëtare. Shtetëzimi i bankës edhe ndryshimi i mënyrës së funksionimit të saj do të sillin një këshill të ri administrativ, i cili do të gjendej para një sfide të madhe. Jo vetëm të vendosjes së rregullimit të funksionimit në një bankë të sapo dal nga lufta, por edhe ridrejtimin e qëllimit të saj në një ekonomi të centralizuar. Këshilli vendosi që Banka e Shtetit Shqiptar të ishte institut shtetëror, funksionimi i cilit të përputhej me parimin politik të të qenurit, një mjet i fortë në duart e pushtetit për forcimin e sektorit ekonomik shtetëror. Vendimi për rolin që do të luante banka nuk do të kalonte pa debate dhe nuk munguan propozimet që banka t'i shërbente zhvillimit të sektorit privat dhe jo vetëm atij shtetëror. Në fund të këtyre debateve, banka do të ndalonte dhënien e kredive për sektorin privat, duke sankcionuar mbështetjen financiare vetëm për sektorin shtetëror
që kishte nisur të kthehej në prioritetin kryesor të politikës së re qeverisës së të vendit. Ndaj, një nga hapat e parë që u ndërmor ishte riemërimi i personelit, evidentimi i gjendjes së arkës dhe caktimi i kurseve të blerjes së arit e valutave të huaja. Mangësitë më dha në rezervat e arkës së bankës do të zgjidheshin përmes disa hapave radikal për kohën. Hapi i parë ishte marrja e masave shtrënguese për kreditorët të cilët u detyruan që të paguanin këstet e kredisë. Nga ana tjetër, u ndërmorën disa masa të shpejta që vendosën rend në qarkullimin e parasë. Paralelisht me stabilizimin e qarkullimit monetar, vet banka kaloi në një proces transformues të brendshëm. Në vitin 1946, Këshilli Administrativ vendosi organizimin e bankës me 4 drejtori të rëndësishme: Drejtoria e Kontabilitetit, Drejtoria e Kredive, Drejtoria e Devizave dhe Drejtoria e Kreditit Agrar. Me krijimin e shërbimit të thesarit të shtetit dhe me fillimin e funksionimit të kreditit agrar, Këshilli Administrativ vendosi hapjen e 12 degëve të reja në qendrat kryesore të prefekturave dhe nën prefekturave. Bankat e para me të cilat u krijuan marrëdhëniet që në vitin 1945 ishin Banka Kombëtare e Republikës Popullore të Jugosllavisë dhe Banka e Shtetit të Bashkimit Sovjetik. Në fillim të vitit 1946 u vendosën marrëdhënie me disa banka amerikane dhe në muajin prill filluan veprimet e para. Por në këtë proces njohje hasi vështirësi në njohjen nga Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare, apo siç njëjë ndryshe nga Banka Qendrore e Bankave Qendrore, ku kishin mbetur 500 aksionet e para të blera në vitet 30 nga Banka Kombëtare e Shqipërisë. Pas luftës së dytë botërore, Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare kishte marrë një rol të ri të rëndësishëm si institucion për pagesat ndërkombëtare mes shteteve. Në këtë periudhë, sugjeroi që kjo bank të shkrihej pasi e kishte mbyllur misionin e saj dhe ndërkohë ishin krijuar Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Por ridimensionimi i rolit të saj do të bënte që kjo bank të arrinte në pikën që kishte trefishuar kapitalin e saj fillestar dhe numrin e aksioneve. E në këtë kontekst, Shqipëria, që sapo kishte shtetëzuar Bankën Kombëtare, duke e transformuar në Bankën e Shtetit Shqiptar, ndërmerr edhe kërkesën formale që 500 aksionet e dikurshme të njëjtë. Kërkesa u bë në vitin 1947, por njohja e aksioneve do të bëjë vetëm në vitin 1960. E gjithë kjo vonesë erdhi edhe për vetë faktin se Italia kishte pretendime për pronat e saj në Shqipëri e si rjedhoi edhe për pronësinë mbi Bankën Kombëtare. Ndaj, Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare do t'i njihte pronësisë shqiptare të 500 aksioneve të Bankës Kombëtare vetëm pasi ishte zgjidhur çështja e detyrimeve të ndërsjellta të luftës mes Shqipërisë dhe Italisë. Pas njohjes së aksioneve, delegacione shqiptare të Bankës së Shtetit do të merrin pjesë në mbledhjet vjetore që zhvilloheshin në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare, e madje pala shqiptare me kalimin e viteve do të riste dhe numrin e aksioneve të saj. Mesatarisht, Shqipëria në vitet 60 arkëtonte çdo vit rreth $20,000 si dividend nga pjesëmarrja në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare, që gëzonte një autoritet të padiskutueshëm në botën financiare. Banka e Rregullimeve Ndërkombëtare aprovoi rritjen e kapitalit nga 500 milion franga ar në 1.5 miliard franga ar, duke shtuar numërin e aksioneve të shpërndara nga 200.000 në 400.000, duke dyfishuar kështu para pagesën numërin e aksioneve për çdo bankë aksionere. Në këtë mënyrë, edhe në emër të Bankës së Shtetit Shqiptar, u dyfishua pagesa dhe numri i aksioneve u rrit nga 500 në 1.000. Më 10 qershor të vitit 1968,
u zhvilluan punimet të asamblesë së përgjithshme të Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare në selinë e saj në Bazel të Zvicrës. Në këtë mbledhje, Shqipëria përfaqësoi në cilësinë e bankës aksionere nga drejtori i bankës së shtetit shqiptar dhe një përfaqësues tjetër i shtetit shqiptar. Në këtë periudhë, Shqipëria zotronte 500 aksione, vlera të cilave asokohe llogaritej rreth $400.000, ndërsa përfitimi vjetor që merrte shteti shqiptar vlerësoi 15 deri në $20.000 në vit. Por si e tregon në relacionin e tij drejtori i bankës mënyrën se si u prit Shqipëria në mbledhjen e asamblesë së bankës? Mboritëm në Bazel me datën 8. Me datën 8 morëm pjesë në një pritje që tha drejtori i përgjithshëm dhe që efektivisht në këtë pritje hapet fillimi. Në këtë pritje drejtori i përgjithshëm në uroi mirëseardhjen dhe çfaqi kënaqësinë e tij për pjesëmarrjen tonë pasi kishim disa vjet që nuk kishim marrë pjesë. Dhëmë në duke se në përgjithësi pritja jo nishte korekte, u zhvillua në mënyrë normale dhe ne patëm mundësi të takoheshim me shumë përfaqësues të bankave qendrore dhe të shkëmbenim mendime për një seri probleme që na interesonin. Me datën 10 u bë mbledhja e asamblesë. Pas mbledhjes ne u takua me sekretarin e përgjithshëm të bankës, Antonio Daroma, italian, për të shfaqur mendime për disa probleme që na interesonin, kryesisht për gjendjen dhe perspektivën në fushën e valutave, dhe në bazë të kërkesës së tij dhe me drejtorin e përgjithshëm Gabriele Ferras, francez. Pritja ishte ngrohtë. Drejtori i përgjithshëm menjëherë na tha: "Jemi mësuar ta shikojmë bosh karrigen e Shqipërisë dhe nuk na vjen mirë ndërsa tani u gëzuam që u pam dhe shpresojmë që të shohim gjithnjëllën e të ardhmen." Në përgjithësi ata çfaqen kënaqësi për pjesëmarrjen tonë, duke çfaqur njëkohësisht mendimin e tyre që neve duhet të marrim pjesë rregullisht dhe çdo vit si anëtar të vjetër që jemi të kësaj banke ose sikundër, bën mjaft përfaqësues që vijnë shumë herë gjatë vitit. Nga ana jonë u dha përgjigja se marrëdhëniet tona me këtë bankë janë të kufizuara, kështu që nuk na është paraqitur nevoja. Për te detajeve teknike që jepen për ecurinë e takimeve dhe diskutimeve në takimin e Bazelit, në fund të raportit jepen edhe disa konkluzione dhe propozime ku hidhet dritë për një projekt të shtetit shqiptar për të shitur aksionet e bankës. Duhet evidentuar fakti se Bashkimi Sovjetik dhe vendet komuniste nuk ishin pjesë e Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare, çka do të bënte që prezenca e Shqipërisë të stononte në këtë organizëm ndërkombëtar financiar nga pikpamja ideologjike. Konkluzione propozime. Në përgjithësi gjykojmë se pjesëmarrja në mbledhjen e asamblesë së Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare ishte e drejtë dhe e dobishme. Mendojmë që është mirë që Banka e Shtetit Shqiptar derisa të mbajë aksionet e veta në këtë bankë ta shfrytëzoj më shumë dhe më mirë antarësinë vetë, në drejtim të informacionit të gjerë që kanë ata për çështjet që na interesojnë, në drejtim të ndërmjetësimit për probleme tregtare me Zvicrën dhe vendet e ulta e tjerë, ashtu dhe në drejtim të sigurimit me leverditje të depozitave tona atje. Po ashtu, zyrtarët e Bankës së Shtetit Shqiptar rekomandonin hapjen e llogarive bankare në Zvicër dhe për të siguruar atje disa depozita bankare që më parë siguroheshin në Francë. Në vitin 1974, Shqipëria nis procesin e negociatave për shitjen e aksioneve të saj në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare. Në këtë periudhë, numri i aksioneve të Shqipërisë kishte arritur në 1000 me një vlerë nominale prej rreth $985.000. Në këtë periudhë, Shqipëria përfitonte mesatarisht 20 deri në $22.000 në vit, dhe ndërkohë siguronte përfitime edhe nga depozitat që kishte hapur atje në dollar amerikan. Për këto depozita, Shqipëria përfitonte interesa 5 deri në 6% në vit. Në këtë periudhë, pritej që të kishte sërish një rritje të aksioneve për të gjitha vendet pjesëmarrëse, përfshirë edhe Shqipërinë, si rrjedhoi e reinvestimit të fondeve të akumuluara. Ndaj, zyrtarët e Bankës së Shtetit Shqiptar propozonin që Shqipëria të vijonte me rritjen e aksioneve të saj në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare, pasi të ardhurat që përfitonte nga dividendet e tyre ishin shumë herë më të larta se sa të ardhurat që siguronin depozitat me afat. Në bazë të statutit të Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare BRI, një bank aksioner mund të autorizojë transferimin e aksioneve të saj një banke tjetër, por kjo varet nga pranimi i Bankës së Rregullimeve Ndërkombëtare, e cila ka të drejtë të refuzojë miratimin e këtij transferimi pa treguar shkakun. Megjithatë, ne mendojmë se nuk lind nevoja për largimin e bankës sonë nga BRI-ja e për rrjedhim as për shitjen e aksioneve që disponojmë. Por pavarësisht i sugjerimit të Bankës së Shtetit Shqiptar,
autoritetet e Shqipërisë vendosin që të largohen përfundimisht nga statusi i aksionerit në Bankën e Rregullimeve Ndërkombëtare, duke e qurë dorë nga aksionet në vitin 1977. Pavarësisht këtij largimi, Shqipëria përdori gjatë periudhës së diktaturës dhe të izolimit një seri llogarish bankare në bankat perëndimore, që i përdorte kryesisht në funksion të shkëmbimeve tregtare. Ndërkohë, gjatë periudhës së regjimit komunist, Shqipëria anatemonte publikisht rolin e institucioneve financiare ndërkombëtare si Fondi Monetar Ndërkombëtar apo Banka Botërore. Rikthimi i Shqipërisë në institucionet financiare ndërkombëtare do të bëhej vetëm pas rënies së regjimit komunist.